Kosova kalon në fazën e parë të antarësimit në Këshillin e Evropës. Dy faza tjera pritet të përfundojnë deri në maj. E në Prishtinë zotohen se asociacioni nuk është kusht. Des Grueja që rastësisht ishte në mesin e dy grupeve që u gjuajtën me armë zjarin brëm në Prishtinë. Të dyshuarit janë ende në arreti. Partia Demokratike e Kosovës e ka nominuar për kryeministër Bedri Hamzën. Ish-ministri zotohet për program për mirëqenjen e qytetarëve. Eri përsëritet thirrja për zgjedhje të jashtëzakonshme. Dyer se ushtria shërbimtare e Kosovës nuk ishte strukturë hierarkike gjatë luftës. Ish-diplomati amerikan tregon se zonat funksiononin të ndara nga shtabi i përgjithshëm. Lehendor të ekspertave për hidroizolime. Hidroizolim shala. Mirëmbrëma shikues të ndëruar të televizionit Dugagjini, jam Arber Kadrija dhe ju jeni me edicionin qendror të lajmeve. Me mua do të merrni informacionet nga zhvillimet e fundit në vend, rajon dhe mëngjer. E këtë edicion informativ e filloj me kryeqytetin. Dy persona kanë mbetur të vrarë si pasoj e një incidenti me armë zjarri mes dy grupeve në Kolovis të Prishtinës, mbrëmjen e kaluar. Shefi i repartit intensiv në ÇKK Shaqir Uka ka bërë të ditur se 48 vjeçari e cila kishte qenë kalimtare rastin e incidentin nuk ka mundur të përballoj plagëve. Megjithatë, emrat të përfshirëve në rast nuk kanë qenë të panjohur për banorët lokal. Nuk është hera e parë që kam probleme në lagje. Herë të para nga afër, e herë të dëgjuara nga fqinjet. Por ai mbrëmjes së të martës në rrugën Jeronim Derada të Kolovicës, që shumë i zhurmë shumë për t'ju shpëtuar banorëve. Breshëria plumbave kishte goditur edhe shtëpit për rreth, e të njëjtave nuk u shpëtuan dy persona, në mesin e tyre një kalimtare e rastit. I kishin dëgjuar të fshtënat me armë kur kishin vendosur të dalin jashtë për të kuptuar se çfarë kishte ndodhur, me çrast kishin parë edhe fqinjen e tyre. Megjithatë, ata thonë se të përfshirit në rast nuk janë emra të panjohur për lagjen. Ndjera kishte qenë në vetur pranë shtëpisë së saj, kur ishte qelluar me armë zjarri. Si pas mjekëve, plagët e të ndjerës qenë të papërballueshme. Dëndimet kanë qenë në regionin e Kumblikut, gjithsesh në dëmtim i rëndë, i enëve të mëdha të gjakut dhe kockës kombës së majt, e cila ka qenë multifragmentare. Dëndimet e cilat pacienta e kanë qenë në gjendje të rëndë të shokut, pacientja ju është nënshtruar intervenimit kirurgjik në qendrën emergjente. Pas intervenimit kirurgjik është sjellë për trajtim të mbështetshëm në njësinë mjekimit intensiv qendror. Në njësinë tonë pacientja është sjellë në gjendje shumë të rëndë, thënë kritike. Në gjendje të rënduar emocionale, familjarët e së ndjerës kanë deklaruar prapa kamerave se ndjera kishte qenë aty në kohën e gabuar dhe se nuk njihej me palët. E se viktima 48 vjeçare nuk ka qenë përfshirë në rast, e ka konfirmuar edhe policia e Kosovës. Rastet të shpeshta të tilla të gjuajtjeve me armë kanë ndodhur së fundmi në kryeqytet. Po në muajin mars, një person ishte plagosur ku në mes të ditës u gjuajt me armë në lagjen e Muhaxherëve në Prishtinë. E prokuroria ka nisur hetimet për këtë rast, por me gjithë këtë dyshuarit kryesor nuk janë lokalizuar e as arrestuar. Ata vazhdojnë të mbesin në arrati, por janë identifikuar nga organet e drejtësisë. Pas rastit të fundit që është i dyti brenda pak ditësh në kryeqytet, nga organizata ligjzbatuese kërkohet që të ketë më shumë veprime kërshibandave që rrezikojnë jetën e qytetarëve kalimtar dhe krijojnë parregullsi. Orët e mesditës të së martës trazuan lagjen në Kolovica. Atu kishte nisur një konflikt mes fitim domës që njihet me Novkën Cuci dhe Naim Berishës. Por nuk mbaroi me kaq, banorët e lagjes Kolovica u trazuan edhe një herë në mbrëmje. Rreth orës 22 u dëgjuan përsëri të shtëna. Sipas informacioneve, dy vëllezërit Naim Berisha dhe Ahmet Berisha i kanë dalë në prit fitim dodës, për t'ju akmar pas incidentit që kishte ndodhur në mesditë.
Në momentin kur ka ndodhur sulmi, bashkë me Dodën kishte edhe persona të tjerë. Në mesin e tyre ishte edhe viktima Egzon Haziri, i cili nga plagët e marra nga plumbat ka ndërruar jetë në vendin e ngjarjes. E vdekur këtu mbeti edhe një kalimtare e rastit, e cila pavarësisht që u dërgua e plagosur në ÇKUK, nuk arritin të mbijetoj plagëve dhe ka vdekur. Prokuroria në Prishtinë po punon bashkë me policinë e Kosovës për arrestimin e të dyshuarve. Në vendin e ngjarjes vlen të përmendë që janë sekuestruar disa gëzhoja, prova materiale të cilat do shërbejnë në procedurën penale, si dhe veturë. Nga shtënat me armë zjarri ka përfunduar i vdekur fillimisht një person, ndërka që tre persona të tjerë kanë qenë të plagosur, kanë marrë lëndime trupore për çka edhe kanë shkuar në qendrën klinike universitare të Kosovës për ta marrë trajtimin e duhur mjekësor. Mirë po fatkeqësisht gjatë ditës së sotme një person i cili ka qenë i plagosur dhe ka qenë pikërisht kalimtarja e rastit e përfshirë në këtë ngjarje, ka ndërruar jetë. Portokuria e larjes së sapëve ndërmjet bandave kriminale që gjuajnë me armë zjarri është shpeshtuar, për çka kërkohet të merren veprime të shpejta nga institucionet ligjzbatuese. Institucionet duhet në mënyrë imediate të veprojnë në sferën e parandalimit të kryerjes së këtyre veprave. Duhet urgjentisht të hartohet një plan veprimi i cili duhet bazohet në strategjinë e sigurisë kombëtare dhe të pasohet me veprime intenzive. Një rast tjetër që policia e Kosovës e ka konsideruar vrasje rënd në tentativ, ka ndodhur edhe në komunën e Drenasit. Atje pas një mosmarrveshje mes katër personave, sipas policisë njëri nga ata ka shtënë me armë zjarri dhe është larguar në drejtim të panjohur. Ndërkohë 30.000 euro janë vjedhur në një grabitje të armatosur që ka ndodhur në një kombimore në Ferizaj pas ditën e së mërkurës. Sipas policisë, grabitësi i maskuar ka hyrë brenda kombimores i armatosur, ka marrë shumën e barave dhe ka ikur në drejtim të panjohur. Menjëherë ekipe të policisë, policë të rendit, hetues të stacionit, si dhe hetues dhe krim teknik rajonal kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe kanë marrë masat e nevojshme të hetimit për identifikimin dhe kapjen e të dyshuarit të kësaj ngjarje. Për të gjitha këto veprime është njoftuar edhe prokurori kujdestar nga prokuroria themelore në Ferizaj. Në momentin e grabitjes ka qenë duke punuar një pontor i moshës 30 vjeçare dhe nuk raportohet për lëndime, thuhet në njoftimin e policisë. Kalojmë tani tek ngjarja kryesore politike e ditës me 31 vota pro, 4 kundër dhe 1 abstenim. Është miratuar opinioni i raportuesës Dora Bakojanis në Komunitetin për çështje politike dhe demokraci në Këshillin e Evropës. Për poshtë Serbisë, ashtu siç ishte paralajmëruar, edhe përfaqësuesja e Malit të Zi ka votuar kundër Kosovës. Ky është vetëm hapi i parë drejt Këshillit të Evropës, sepse Kosova duhet të siguroj 2/3 e votave fillimisht në asamblejnë parlamentare dhe pastaj edhe në komitetin e ministrave. Republika Kosovës e ka kaluar me sukses votimin në komitetin e asamblejës parlamentare të Këshillit të Evropës. Me 31 vota pro, 4 kundër dhe 1 abstenim, është miratuar opinioni pozitiv i raportuesës Dora Bakojanis. Radio Televizioni Dugazhini ka mësuar se për poshtë Serbisë, kundër antarësimit të Kosovës, ka votuar edhe përfaqësuesja e Malit të Zi. Këtë ka konfirmuar deputetja PDK-s Arjona Musliu Shoshi, e cila ishte e pranishme me delegacionin e Kosovës. Në anën tjetër zëvendës ministri i punëve të jashtme, që është edhe udhëhec i grupit ndërinstitucional për antarësim, thotë se kjo opinion rekomandon antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës pa asnjë parakusht shtesë. Asnjë nga zotimet që duhet i marrë përsi për Kosova nuk kërkohet të realizohet para antarësimit. Madje në pikën 11, thuhet qartë se zotimi duhet të adresohet pas antarësimit. Për më tepër, opinioni kërkon largimin e fusnotës nga denominimi i Kosovës, fusnotë e cila është përdorur që nga viti 2008 në çdo raport dhe komunikim mbi dhe me Kosovën. Gjithashtu rekomandohet që Kosova të ftohet si shtet, sipas nenit 4 të statutit të Këshillit të Evropës dhe jo si vend sipas nenit 5. Edhe presidenti Vjosa Osmani ka përshëndetur këtë vendim përmes një cicerime në platformën X, ndërsa gjatë ditës ka deklaruar se themelimi asociacionit nuk është kusht për pranim, përkundër zotimit të marrë nga liderët e shtetit.
Po në qofë se lexoni letrën e saj, në veçanti paragrafi 19 i raportit, e qartëson që kur flitet për asociacionin, flitet si një prej detyrimeve post-antarësimit, pra nuk flitet për këtë fazë, për themelim të asociacionit. Lajmit e janë gëzuar edhe deputet tjerë pjesë e delegacionit të Kosovës, Arben Goshi, Saranda Bogujevci, Enis Kervan dhe Besnik Tahiri. Ky fundit përmes një video mesazhi ka thënë se betejë e dytë për shill të Evropës bëhet në mes të muajit prill në Strasburg në asamble parlamentare. Shkup. Suedi, krejt këta janë. Në këtë organ duhen 2/3 e votave. E pas këtij niveli hapi i fundit është Komiteti i Ministrave, ku prap duhen votat e njëjta. Në rast se sigurohet përkrahja në të gjitha këto faza, deri në muajin maj Kosova mund të bëhet antare me të drejta të plota në Këshill të Evropës. E kryesuesi i delegacionit të Kuvendit të Republikës së Kosovës në Asamblem Parlamentare të NATO-s Driton Hyseni e ka konsideruar si një zhvillim të jashtëzakonshëm avancimin e pozitës së Kosovës në Asamble. Për lëvizje që pritet të formalizohen deri në fund të muajit maj në Sofje të Bulgarisë, Hyseni tha se paraqet një afrim më të madh me strukturat euroatlantike. Ky Kosova synon integrim të plotë. Asambleja parlamentare është një forum jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse mbledh në gjirin e saj deputet nga kuvendet, nga parlamentet, qoftë vendeve evropiane, qoftë kongresmen nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe ky qëndrim politik i shfaqur në këtë mbledhje të komisionit të përhershëm paraqet një qëndrim politik që ne duam që vendet anëtare të NATO-s të tregojnë sa më shumë afërsi me Kosovën, sepse Kosova ndan të njëjtat vlera me NATO-n dhe normalisht për neve si delegacion paraqet mundësi që të bëjmë një përfaqësim edhe më të denjë në kuadër të Asamblesë Parlamentare të NATO-s, por edhe zëri i Kosovës të dëgjohet më shumë. E mbështetje drejt NATO-s, Kosovës i ka dhënë edhe Kroacia. Ivan Anušić, ministri kroat i mbrojtjes në Prishtinë, është pritur nga homologu i tij, ministri Ejup Maqedonci. Ata kanë folur për bashkëpunim më të mirë ndërmjet shteteve dhe thellimin e tij. Ndjekim një pjesë të deklaratave të tij. Republika e Kroacisë në vazhdimsi ka mbështetur zhvillimin e kapaciteteve të mbrojtjes dhe sigurisë së vendit tonë me tekst të veçantë në trajnime dhe shkollime, por gjithashtu edhe në aspektin e bashkëpunimit në industrinë e mbrojtjes. Mora znati da ima... Kosova dhe Kroacia ndojnë të kaluar të gjatë të përbashkët si miq, aliate, partner. Raportet ndërmjet të cilave shtetet do të vazhdojnë të zhvillohen në përputhje me synimet tona për paqe, stabilitet e siguri. Njihovo pravo e sigurë zhvillohet të Kosovë. E një ish diplomat amerikan për ditën e tretë radhazi është përgjigjur paradhomave të specializuara për Kosovën. Sean Bjarnes pohoi se është e drejtë të thuhet se UÇK-ja nuk arriti që të ketë asnjëherë një strukturë të unifikuar të ushtrisë. Ky vlerësim i Bjarnes erdhi gjatë përgjigjeve në kundërpyetjet e avokatit të veselit Ben Emerson. Në ditën e tretë të dëshmisë së tij në dhomat e specializuara në Hag, ish diplomati amerikan Sean Bjarnes ka vazhduar që t'ju përgjigjet pyetjeve të avokatëve të ish-krerëve të UÇK-s. Kështu ai në deklarimin e tij, të gjatë tretditor, fol edhe për strukturën e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Sipas tij, UÇK nuk ishte arritur asnjëherë të ketë një strukturë të unifikuar ushtarake. Ky vlerësim i Bjarnes erdhi gjatë marrjes në pyetje nga avokati i Kadri Veselit, Ben Emerson. Ne besonim dhe përpiqeshim që nga këta persona të pabindur, nga kjo milici të krijonim një ushtri koherente. Tamam një ushtri që ishte në gjendje të kontrollohej, por edhe të përfasohej prej tyre përpara komunitetit ndërkombëtar. Ai deklaroi se përkundër këtyre përpjekjeve, UÇK-ja mbeti e pastrukturuar që drejtohej nga komandantët e zonave, të cilët kishin shumë pak kontrole nga shtabi i përgjithshëm. Këto marrëdhënie voreshin në burimet. Veçanërisht më kanë thënë se edhe disa prej kolegëve të mi, ju kanë thënë se komandantët e zonave si Ramush Haradinaj, Remi në zonën e Lapit, se ata kishin burimet e veta, kishin vetë financim që ju vinte nga donatorët. Nuk e di se kush ishin këta dhe nga ishin, por kishin armë në zonën e Lapit. Gjatë së mërkurës, Bjarnes ju përgjigje dhe pyetjeve të mbrojtjes së Jakub Krasniqit me çrast tha se UÇK-ja ka pasur pëlloqe të mëdha në informacion dhe se kishin vështirësi për të parë televizion dhe dëgjuar radio. Derisa në Hag, Kadri Veseli edhe sot ishte paragjykatës në Prishtinë. Partia që
i takonte. PDK-ja ka bërë një prezentim të rëndësishëm. Në kohën kur janë shtuar zërat e kërkesat për zgjedhje të jashtëzakonshme, Partia Demokratike e Kosovës e ka prezentuar kandidatin e saj për kryeministër, ish ministrit të financave, aktualisht dekretarit të Mitrovicës Bedrin Hamza, i është besuar detyra e bartësit të listës për zgjedhjet e ardhshme në partinë opozitare. Ai që dikur ishte udhëheqës i financave të Kosovës e tash 3 vjet në karrikën e të parit të Mitrovicës, nga sot është edhe pretendent për pozitën e kryeministrit të Kosovës. Partia Demokratike ka prezentuar dhe ja besuar Bedri Hamzës këtë detyrë. Kryetari PDK-s Memli Krasniqi tha se Hamza është përgjigjja për kërkesat e qytetarëve dhe sfidat që po kalon Kosova. Jam krenar dhe shumë i lumtur që ta prezentoj para jush Bedri Hamzën si kandidat ton për kryeministër të Republikës së Kosovës. Njeriun që do ta ringjallë ekonominë tonë. Njeriun që do ta udhëheq ekipin më të denjë për ta rikthyer Kosovën në rrugën e zhvillimit dhe të integrimit. Bedriu është i dëshmuar, është i provuar, është i përkushtuar dhe është i gatshëm. Kandidati i PDK-s Bedri Hamza u zotua për punën për jetesë më të mirë në Kosovë, duke prezentuar një pjesë të programit të tij. Institucionet e pavarura do të kryejnë punën e tyre në përputhje plot me ligjin. Do ta respektojnë dhe do ta përkrahin ndarjen e pushteteve. Sektori sigurisë do të ketë përkrahje dhe trajtim të veçantë. Deri këtu, Kosova ka rritë me përkrahjen e plot shumë të fuqishme të Shteteve Bashkuara të Amerikës, vendeve të BE-s, Mbretërisë Bashkuara dhe shumë vendeve tjera mike nga gjithë bota. Ne do ta thellojmë këtë bashkuar. Edhe në këtë konferencë, PDK-ja ka ripërsëritur kërkesën që zgjedhjet të mbahen sa më shpejt, sepse sipas Memlit Krasniqit, është dëshmuar se çdo ditë e qeverisjes Kurti në pushtet është ditë e humbur për Kosovën. Zgjedhjet e rregullta parlamentare pritet të mbahen vitin tjetër. E ligji për tekstet shkollore, i cili po kontestohet edhe për mënyrën e votimit në lexim të parë, ka dalë në dëgjim publik. Aty ekspertët e fushës janë ballafaquar me ministren e arsimit të Arbërie në Gafci, e cila shumicën e pyetjeve i ka lënë pa përgjigje. Takimi ishte destinuar për dëgjim publik dhe komente mbi projekt ligjin për tekstet shkollore që u organizua nga Komisioni për Arsim. Por nga vetë komisioni në fjalë, pjesë morën vetëm dy deputetët të pushtetit, që njëherë është janë edhe në grupënues të këti projekt ligji. Pasi ministri Arbërie Nagafsi lavdroi projekt ligjin e saj të ri, mundësia për të folur u kaloi të pranishmëve, ekspertë përfaqësues, që kishin gjetur shkelje të shumta brenda këti projekt ligji. Sipas avokatit Arbër Jashari, ky dokument bie ndesh me parimet kushtetuese. Është në kundërshtim me parimet e mbi cilat është ndërtu shteti jon dhe është ndërtu kushtetuta e Republikës Kosovës, pra ekonomia e lirë dhe tregut. Dhe qysh është pak mënyrë arbitrare të përjashtohen botus dhe të thuhet që ne, ministria, ne edhe e shpallim konkursin edhe i përcaktojmë kriteret edhe i zgjedhim autorët edhe gjithë shka bëjmë vetë. Është një formë e cënën rendë, dhe më thonë, sistemin. Por në sikur se të gjitha kritika tjera, thuaj se, edhe këtu, ministria nuk pati përgjigje mbi atë se ky ligj i parashë ministrisë një të drejt absolute. Ishte edhe kjo çështja e ndryshimit të traditës, sigurisht ligjet për këtë bëhen, për këtë rishikohen, që të adresohen ato që janë vritur që është e nevojshme të rishikohen. Ministria, përveç të tregoj se çdo mangësi që e ka ligji, pretendohet të zgjidhet brenda dikasterit që ajo drejton, përmes udhëzimeve administrative. Ajo theksoi se edhe tekstet do të rishikohen kurdo që ministria e shet të nevojshme. Vendoset në ligj një rishikim i detyrueshëm çdo 3 ose 5 vjet i librit, për shkak se nuk e pa asnjë kufizim se për sa kohë libri do të përdoret. Për shkak se vlerësohet se duhet të ketë një tekst të ri, atyra e bëhet me vendim të ministrisë, pra nuk kemi nevojë që të kemi të prerë që të jetë 3-5 vjet. Shumica e dilemave dhe kritikave tjera që të pranishmit i kanë prezentuar nuk kanë marrë përgjigje të mërkurën. Vetë njëjtit janë rekomanduar që komentet t'i adresojnë edhe me shkrim. Ky dëgjim publik është mbajtur mes dy leximesh të projektligjit për tekstet, pasi pretendohet se i njëjti ka kaluar më 7 mars të këtij viti në kuvend. Edhe pse akoma vazhdojnë dilemat, se për votimin e këtij ligji nuk ka pasur korum, dilem që e kishte shprehur edhe krye parlamentari në momentin e votimit.
Jo, sepse atëherë nuk është numri i saktë se 62 vota janë për. Mirë, nëse nuk po tregoni pra cilë, 62 vota për, një abstenim ka kaluar projekt ligji për tekstet. Sipas pamjeve të kuvendit dhe të medjave, dallohet fare lehtë se në votim kanë marrë pjesë vetëm 60 deputet. Ndërkohë është bërë konstituimi i komisionit hetimor parlamentar lidhur me nivelin e menaxhimit të punës së anëtarëve të shërbimit të jashtëm dhe zyrtarëve të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës. Mirpo për shkak të mungesës së disa deputetëve të këtij komisioni që ndodhen jashtë vendi, nuk pati diskutime të tjera. Puna e kryediplomatës kosovare Donika Gërvala ka qenë cak i kritikave të vazhdueshme të opozitës. Ata dyshojnë se një herë është zëvendës kryeministrja Gërvala ka dështuar në menaxhimin e antarëve të shërbimit të jashtëm, por edhe atyre që punojnë në MPJD. Por përveç kritikave, opozita tani do të synojnë të nxjerrin dëshmi për dështimet eventuale të Gërvalës përmes komisionit hetimor parlamentar lidhur me nivelin e menaxhimit të marrëdhënies së punës së anëtarëve të shërbimit të jashtëm dhe zyrtarëve të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës të konstituuar këtë të mërkur. Debati në mbledhje konstituive dhe komisionit e nisi deputeti i listës Guzo, Haxhi Avdyli, që ishte kritik ndaj deputetëve. Se kë komision ka mund të planifikohet kur janë edhe personat që dhe të kanë thirë këto. Për ndryshe, du të them para opinionit edhe para gjithve që është një koincidencë që edhe dita themelimit të këti komisioni ka qenë në ditën kur është mbajt debati në kuvend, dërsa kryeministri bashkë me zëvend kryeministri e ministrin punët jashme kanë qenë në seancën e kombet bashkume, ku është diskutu qështja Kosovës dhe ka pas debati mes Zotit Kurti dhe Aleksandr Vučić. Nërse deputetja Time Kadriaj, që edhe udhëhoqi këtë mbledhje në replik, tha se nuk dëshiron të bëjë debat politik, me që thatë tha se opozita ka lëbuar çdo herë për avancimin e Kosovës në politikën e jashtme. Askush pikrish ajo që ka qenë iniciusja sot është në Këshillë e Evropës, ju e dini që është një grup në përbërjet të gjitha partive politike që polëbon shumë në asamble, për antarësim në Këshillën e Evropës. Komisioni përbër nga 11 deputet pritet që ditëve në vazhdim të nxjerr planin e punës. E krejt për fund ndjekim edhe zhvillimet kryesore nga bota. Policia